Kush? Qashtu na ka dalë robi, qashtu na ka dalë miku, nuk ka pas rend dallavere. Tash, shkon 2-3 muaj, 3-4 muaj, 5-6 muaj, po më begenisët, pje dua, po më donë, e në shëtitët, mas mromi jo, që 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 më jo, po ti vetë e ke po, të ka po, je ene, E tash që s'po më begeni, jo tash po lypin pak tupë, po lypin të atrit pak tupë, valloj, u dhe këtu, se pasha Allahun duhet me shtres tupë, mos të vje mërzit juve diçka, jo, jo. se pasha Zotin e kanë shumë, njerë po më begeni, kjo ftyrë, kjo rob, nuk o lëbë me ble me krye nesra. Pak të atrit nuk, nuk janë me men. Atëherë bre u konë marre e madhe edhe u konë tutë e madhe. O orë nusja vlo, nusja ka pas ven e vet, senet e veta, punët e veta, ai tjetrit veta, ai tjetrit vetat. Tash si po vjen, si po vjen nusja, a bohet tri javë, a bohet një muj, a bohet tre muj, Këta të rijtë janë bo t'butë, tash tash, këta të rijtë pak vetën, tash po vetët robnimi, vetët nusja. Atëherë me thonë nusja, s'du me të kqyra, s'du me këtë po bo këtë jo. Tash ta të rijtë janë ndrysh. Vallohi njeri këtu, diçka e këtu anë, këtu a këne, shkojnë pak tash menjëherë nëpër banesa. Ai riu e le babën, e le nonën e vëllai. Pa shumë gabim madh janë që, që kjo punë është e madhe, gabim i madh me ai mezi s'ka prit baba e nona me marrë qatë rob e me i nimu, me po rene, me po djone, me po të knaqë. Tash e kap jam mshel derën nonës babë, e kap po dal vëlla. Pse bre, po çka po të bëj, pa ani ti, pa që ven, merrëm edhe mua që atje me e luktën tonë, e thmin tonë, tu po i merr. E unë çka po, çka po të pengoj, s'do me marrë. E lenë që aty, jam shel derën, a shkon jashtë, a shkon banesat, nuk o tash, nuk e di, po tana, tana veç, asht Allohi në rahmeti hupë. Raifi thotë se dy nipat e tij e kanë lëshuar vendin për një jetë më të mirë në mërgim, por sipas tij, jetën më të mirë se këtu, nuk do ta gjejnë. Ai thotë se edhe me rrogat që ekzistojnë këtu, mund të bëhet një jetë e mirë. Po qysh nuk kanë ikë? Vallahi po thom, po të bëj be që nuk ka hi n'gjak kjo punë. Se pasha Allahin por që kjo kohë nuk ka njeri me dashtë që s'gjo punë. Ka punë. Dhe kështu nuk puno për 3-400, atje shkon për 5-600, edhe bova kjo atje shkon pa letra që ty ikë. E merr të e merr rubin, bovë të nësë jam shel derën. Më mërë se nuk ka kurgjë dinari, dinari, o një dari, me punu, o dari, dari. Dhe që më jam shel bovës derën, e nonës dhe po shkojnë me gru, me thmi, me morë thmi. E ai shkret, ti që ka jek me mojë qatë të vlad, qatë djala, qatë qika. Tash po të thom kuku për neve që na ka gjithë.